nëse jeni të bindur se me 15 korrik, kur të gjendeni vetë para fletës e votimit, jeni të bindur se me rrethimin e një numri, ju do të ndihmoni kombin tuaj, familjen tuaj, të afërmit tuaj, madje ju do të jeni të vendosur që të zgjidhni për çfarë të ardhme do të krijoni për juve dhe për fëmijët e juaj. Bëhet fjalë për fëmijët tuaj. Parashtrohet pyetja, a dëshironi ju që fëmijët tuaj t'i shihni në një të ardhme të afërt duke marrë valigjet e shpërnguljes, apo dëshironi t'i shihni ata të pozgjeshur në shtëpitë tuaja?